këtë sport unë si fëmi, dhe më thonë, ma sportit, kër e këmë hetu vetën, se jam për këtë sport, ka qenë në moshë dikon 12-13 vjeqar, me herë mas lufte, kur patën pru pëndima, një këmëshim që i patë pru dhe thash me milë, mos nga bosha, se ku e gata dhe barraj, edhe ato e di që i kom thonë në këtë nëve shokve edhe vlatë që më misit një 4-5 thasës në shpinë. Edhe me to pata hesë dikon, zisa metra pata hesë edhe i pata që atë, edhe ato e pata jetu vetën se dhe më thonë në kam një forës, jashta këtë nëve tjere shekhan. Edhe për ato i taj kur dikush i ka kap shamu për bëj, e ka marrë një thesë që mentën e kum dashmi kap dë, ose kur ka kap dë shka tjetër, zdo kush e ka bo në mosh matë madhe sëne, gjithmon kum pa shef me moshti me ta. Sfida ma serioze që ka qenë moshën 16 vjeqare me golf. 16 vjetë të i kum pas me golf, ajo ka ndodhë shumë spontan me vlanë tem, atër e shvajri për me vëzit kjerën, edhe kjo vlanë që ke këtë, erdhe me vetur për me him rana, edhe në pithoma mështë të jepi i gjira. Tha jo nuk të jepi kjerën, edhe veç që i kom dalë për para, edhe i kom kopë kjerën për para. Edhe tha shoke i shkelëm, kjo tha mos e të shkeli, tha shoke i shkelëm, së problem, edhe në momentin që i ka jepa i gaz, e kom pasi ju me të qështë në bëllën. Edhe në kështë e ka prejkë fasilin edhe se nuk përdër me më shkelë, edhe ish hup. Edhe për më bëndë të të budolë të të nëllë kjerën, të shqepra më zbaj gërë, dhe po shë zoti, po. Ta shpëri me, ta po vëllë, a dollë më të ashtë të provojnë edhe herë, edhe ato për herën e dytë, e kena provu edhe nuk unë pas të ashtë problem. Në shtëpë, gjithë, shpëdi shme thonë, të ashtë nalësha, gjithë dyjovë ose trijovë, për arsye se atë nuk i keshëm telefonat, si kur ta shush i ke me inqizua dhe mi thonë që e ku i ki vidon edhe s'ma se bëj. Po ta sh shok të lithë shimë në zveti, ku ti ka të zikë e vlohë, të që njërë s'ka shonë që shush me nëllë kjerën. Pas ta e këna pas bon vidon e por me njësën e reksion e vonë. Edhe që ato e këna pas postu një tube, ta i mas një kuhe, pa të ordhe një shëkja me miloti për me shi dhe me thonë televizion. Kjo ka qenë dhe me thonë sfida e por, si 16 vjeqar që e këmë bërë.